Mirëmbrëma, mirë si u gjej në emisionin ton In and Out. Për emisionin ton të parë të këtij sezonit kemi përgatitur enkas për ju një reportazh i cili ka të bëjë me zhvillimin, apo më saktësisht me mundësinë e realizimit të një projekti në mes ekspertëve zviceran dhe dy komunave të Kosovës. Se kam fjalën për komunën e Deçanit dhe asaj të Junikut. Siç do ta shihni edhe ju në reportazh, ky projekt ka për qëllim të realizojë një projekt që ka të bëjë me izolimin termik të shtëpive në Kosovë apo të ndërtesave publike në vend. Pra në kuadër të një projekti zhvillimor që ka të bëjë me ruajtjen e mjedisit në Kosovë, 4 ekspertë zviceran bashkë me përfaqësuesit e albinfos.ch ishin në fillim të shtatorit në komunën e Deçanit dhe më pas në asaj të Junikut. Ekipi zviceran të cilin do ta zbuloni në këtë reportazh është i përbërë nga Guillaume de Mercier dhe Valata Kunik, të dy drejtues të një byroje të arkitekturës në Lozan. Gjithashtu me ta ishte edhe një profesor i Universitetit të Lartë në Fribourg, zoti Thierry Ursenbacher, i cili është po ashtu doktor i energjisë. Bashkë me ta ishte edhe studenti i këtij profesorit, zoti Nolan Shtufer, i cili kishte për detyrë të mbaroj ose të përfundoj një master po në këtë temë të izolimit të shtëpive. Gjatë takimeve të tyre në komunën e Deçanit dhe më pas të asaj të Junikut, ekspertët zviceranë patën mundësi të takojnë përfaqësuesit e këtyre komunave, por edhe me disa aktorë tjerë potencial të cilit kishin shprehur interesin e tyre për këtë projekt për të mbështetur më pas. Pra në këtë takim ku ishte një numër i konsiderueshëm i profesionistëve kosovar, ekspertët zviceran patën mundësinë të prezantojnë projektin e tyre me shpresë që më pas të favorizohet një formë e bashkëpunimit për të realizuar po këtë izolim të shtëpijave ose të ndërtesave publike në Kosovë. Siç e shpjegon doktor Ursenbacher, ky takim kishte për qëllim të vënë në kontakt profesionistë të ndryshëm, siç janë arkitektët kosovar, ndërtuesit, kontraktorët të ndërtimit apo kryesuesët të bankave të mikrokredive, gjithë kjo me qëllim që më pas të realizohet sa më mirë një projekt që ka të bëjë me izolimin e shtëpijave dhe ekonominë e energjisë në Kosovë. Po si u zhvillua ky takim dhe si u mirëpritën këta 4 ekspertë zviceranë në këto dy komuna të Deçanit dhe të Junikut, më së miri le ta shohim në këtë reportazh të përgatitur enkas për ju. Shumë vjen shtrajt rryma. Paguajnë shumë shtrajt. Sot mia është tash kum paguaj. Edhe 25 kum pas, është 50 kum paguaj. Kur gjohesh nasish më shpejt. Unë gjithmonë punoj me dru, se dru kena, me dru punoj. Se më del shtrajt nuk ka mundësi me pagu rrymën me. Se është shumë shtrajt rrymat e na. Dru. Shprat thjesht. Më vojna e nëzim me drunë që jam, drunë kemi bolë pas jam, e rryma shumë shtrajtë kanë vjen. A keni shtëpinë izolume? Jo. Pse se ke izolu? Se s'ke mundësi. Shpile zhullume shtë. A keni menu me izolu? Po ke menu po të kushte s'pjanë. A shazot e ka 20 evra, 25 evra, 30 evra, jemi 4 vetë. E në kom me 30.000, ata bilionin për shtinë, unë veti 4 jo. Ja, keni menu në herë me qitë në zemje qëndrora, diçka? Po loj kemi mënu dhe ato me qitë, po. Tash me morë me qitë në zemje në detore ato. Rrimat po jese po jashtë trajtë. Kështu s'po dim shka pusin me bo për pora. Nous sommes venus rencontrer deux municipalités, une hier, celle de Deçan et de Junik, pour présenter un projet pour réhabiliter les maisons kosovares, afin d'aider la population ici à économiser de l'argent pour chauffer leur maison, tout en améliorant leur confort. Mirë se keni ardhur në këtë prezantim të një iniciative të grupit të Albinfo, një projekt i përbashkët i cili shpresojmë që të arrihet mes komunës së Junikut, komunës së Deçanit dhe disa komunave tjera me ekspertë zviceran, të cilët punën e tyre kanë angazhuar rreth izolimeve të ndryshme të objekteve, të ndërtimit, të objekteve të balimit në Kosovë, rreth eficiencës, rreth ruajtjes së energjisë.
Është iniciative njerëz nga diaspora, gjithsesi me origjinë nga ky vend, nga Deçani, nga Dugaxhini, dhe ne këtë iniciative kemi mirëpritë, gjithsesi se jemi edhe falendërues pse komuna jonë zgjedh që të implementohet një shembull i këtij. Roli i diasporës është kyç, ne dimë që bilen e komunën tonë të hyrat kryesore kemi nga diaspora, janë ata që ngrisin punësimin, po duhet edhe që praktikat e mira që i marrin atje t'i binë një nek në Kosovë. Des contacts qui ont été mis en place au départ par messieurs de Morsier et monsieur Kounik, avec qui je suis venu ici. Ils sont venus visiter, ils ont pu voir un intérêt du peuple ici, un accueil fantastique pour nous. Et du coup, on a pris contact, ils ont pris contact avec moi pour demander énergétiquement qu'est-ce qu'on pourrait faire. Et voilà, on a essayé de proposer, de mettre en place un projet. On a utilisé pour ce faire un étudiant qui peut analyser, prendre le temps d'analyser différentes solutions. Et on est venu proposer, présenter quelques solutions qui visiblement sont très bien reçues. Ishte një grup eksperta nga Zvicra dhe kishim kënaqësinë që realisht na prezantojnë idenë e tyre përkatësisht projektin që ta kenë një model, një shembull të izolimit të shtëpive. Ne u shprehëm të gatshëm për këtë bashkëpunim. Shpresoj që ky shembull i këtyre ekspertëve do të zbatohet në Deçan. Sa përket komunës, ne do të jemi gatshëm çdo kohë që të jemi bashkëpunues. Mendoj se ishte me interes dhe ata realisht mirë profesionale e bën prezantimin e këtij projekti dhe mendoj se është me interes që të implementohen domethënë projekte të tilla edhe në komunën tonë. Po si qëndron situata e izolimit në shtëpiat në Deçan kryesisht? Nuk qëndron mirë për shkak të standardit, se kushtet jetësore të njerëzve, standardi është i ulët. Që me këto çmime që ishte prezantimi, atëherë krijohet mundësia që shumë njerëz nga ky vend ta kenë mundësinë që të kenë shtëpitë e izoluara dhe natyralisht mos trajtojnë energji elektrike sikur harxhohet tash. Kishim një prezantim nga profesorët e Albinfo CH dhe një profesorët e nderuar me bashkë me ekipin e tij, të ekspertë zvicran të fushës së izolimit dhe ruajtjes së energjisë. Ishte një prezantim shumë profesional, pranishmit mbetën të kënaqur. Besoj që kemi dhënë një përvojë, një praktikë të mirë rreth ruajtjes së energjisë dhe izolimit të shtëpive në Kosovë. Les deux communes nous ont montré un grand intérêt et vont faire en sorte de trouver des familles. Aujourd'hui, on nous a dit que les familles risquent de lutter pour qu'on les choisisse. Donc je pense qu'on a reçu un accueil non seulement chaleureux, mais une réponse positive à notre demande. À nous maintenant de bien se préparer, de trouver si possible aussi des fonds pour encore faciliter la mise en place et pour voir peut-être d'ici 6 mois, une année, réaliser notre première maison témoin ici au Kosovo. Kam dalë me një konkluzion se interesimi i qytetarëve ishte shumë i madh. Pa më aty për qytetarë secili ishte i gatishmëri për mi ofru shtëpinë e vet, mi ofru bashkëpunimin. Mbetet mu pa gjetja donatorëve dhe shpresojmë që interesimi i qytetarëve dhe donatorëve do të jetë në përkrahje këtë projekt. C'est un peuple qui a souffert et récemment, qui est très ouvert vers la Suisse, d'où une présence importante aussi en Suisse, des contacts importants en Suisse. Isoler soit écologiquement, avec des techniques qui pourraient être des techniques basées sur de la paille ou basées sur des fibres de bois, ou avec des techniques plus classiques qui connaissent déjà ici, qui seraient d'utiliser du styropor. Alors concrètement, c'est d'abord de pouvoir faire ce que nous on dirait terminer une maison, c'est-à-dire l'isoler. Pour eux, ça va peut-être pas changer leurs habitudes parce qu'ils habitent déjà le bâtiment. Pas toujours, mais la plupart ils habitent. Donc c'est déjà l'isoler de façon à pouvoir leur permettre de mieux exploiter l'énergie qu'ils consomment actuellement et améliorer leur confort. Et puis ensuite,
pour diminuer encore cette consommation, enfin le coût de leur consommation d'énergie, c'est d'amener un système simple qui sont les panneaux solaires thermiques et d'équiper les maisons avec une surface suffisante pour une famille, voire même pour plusieurs maisons d'une même famille, surtout des maisons voisines, et avoir un groupe commun de façon encore à réduire les frais pour l'ensemble des familles qu'on équiperait. Il y a deux types de panneaux solaires. Il y a ceux qui permettent de faire chauffer de l'eau, c'est ce qu'on appelle un panneau solaire thermique, et il y a ceux qui permettent de transformer l'énergie du soleil en électricité. On va surtout adopter la première des deux techniques, c'est-à-dire faire de la chaleur. C'est ce qu'il leur manque, ou disons, c'est ce qui permettrait de réduire vraiment de façon marquée la consommation d'énergie. C'est-à-dire utiliser un système qui chauffe directement de l'eau, naturellement. Le soleil, il est là pour tous. Il suffit juste de l'exploiter et de l'utiliser. Ishte ideja fillimisht që të merret nga një shtëpi shembull, që me mjetet të cilat e dëgjojmë nga donatorët, të izolohet, të prezantohet në praktikë ky projekt, mandej këtë praktikë, këtë përvojë qytetarët vetëm me mjetet veta financiare do të vazhdojnë dhe do të punojnë. Unë shpresoj që vitin e ardhshëm do ta kemi një shembull model të implementimit të kësaj ideje, edhe natyrisht besoj shumë se qytetarët do të shprehin interesim që ta zbatojnë këtë projekt edhe nëpër familjet. Je pense que là, on a 6 mois pour, avec l'étudiant qu'on a dans notre groupe, faire l'étude, monter un plan financier, cette fois concret. On est parti jusqu'à maintenant avec des chiffres qu'on avait estimés, on a fait plusieurs hypothèses. On a pu, par notre visite, valider ces hypothèses. Donc on va affiner notre modèle technique, mais notre modèle financier. Et puis on va essayer, moi j'aimerais bien me retrouver ici dans une année et voir le chantier démarrer, si ce n'est finir. Mais démarrer dans une année, je pense que c'est pas trop optimiste, c'est pas trop pessimiste, c'est un bon juste milieu et j'en serais très content. Si që pam pra në këtë reportazh, ekspertet zviceran patën mundësinë të prezantojnë konceptin e tyre shumë ekonomik, mjetet e analizës, qëllimet e synuara, si dhe përfitimet që mund të ketë ky projekt, gjithashtu edhe realizimin e këtij projekti i cili doli shumë i thjeshtë dhe i volitshëm. Ky takim me zyrtarët e komunës së Deçanit dhe asaj të Jonikut bashkë me ekspertet e zviceran ishte sikur një hap i parë i cili shpresojmë do të mundësoj sa më shpejt realizimin e një projekti që favorizon cilësinë dhe zhvillimin e mjedisit në Kosovë. Teleshikues të nderuar, ishte pra ky emisioni që kishim përgatitur për ju. Ju mirëpres në emisionin tonë të ardhshëm. Natën e mirë.